Që do mëngjes, kur dielli ngjitet lart qafës së Koçiut, e valët prekin det let bregun, nis dita e re në kampin bregdetar. Qindra fëmijë po i kalojnë si vjet pushimet, buzdetit në kampin e pionerëve vlor. Disa e shikojnë për herë të parë detin. Ai i josh me bukurinë e tij. U kujtohet mëngjesi i parë i ngritjes së flamurit. Qast solemn. Të gjithë dëshironim të ishim të parët në ngritjen e flamurit. Ky fat u takoi vetëm tre vetëve. Deti dhe rëra, fëmijët i bënd për vete. Në ranishte, si zosh të gëzuar, qindra fëmijë nga Gjirokastra e Tirana, Vlora e Fieri, Beratia dhe Pelena, bëjnë banjo dielli. E pas kësaj knejtësie, tjetra me e madhe. Deti i fton në gjirin e ti, e ato plot dëshirë kridhen në të. Në fillim disa i ruen ujit, deti i trëmte me madhështin e ti, shokët qeshnin dhe i lagnin, ata turproeshin. Ditët i lën lam të mirën njëra tjetrës, dhe pionerët e ndjenin çdo ditë më tepër kujdesin që tregonin për ta, kujdesin ngrohtë prindëror. Arbeni dhe shoku i tij janë të shpejtë në të ngrënë. Me shaka i quaj në lupsa, gjithmonë ata ngrijen të parët nga tavolina. Pushimi në drek është i këndshëm. Të gjithë flenë, Arbeni, Franci, ndërsa Liliana jo. Ajo ka vendosur t'i shkruaj një letër shoqes lagjes, do t'i tregoj për jetën e kampit, për shokët, për Almën, Ervehen, Lidën. Unisëm në këtë mëngjes të bukur plot diell, për në Tragjas, vendlindja heroinës së popullit Zoja Çurre. Qyteti bregdetar na pëlqente gjithnjë më shumë. Parku Liria me shkallët e gurta të bën për vete. Pasditja është gjithmonë e pasur në aktivitete. Këndi i lojrave i ndron ngjyrat vazhdimisht. Në terenet sportive, lufta për vendet e nderit është e fortë. Kompania jon doli në finale në volleyball. Brezi i sulmit më ka pëlqyer gjithmonë. Garat në brezin e sulmit u zhvilluan me rivalitet të theksuar. Ditët kalonin, dhe mua më vinte keq që të ndaheshim me kampin ku dhe iqësim shokët. Yeah.
Nga fundi, ne bëm një shëtitje me anije. Prej ditësh e kishëm ndruar shëtitjen. Anija çante me shpejtësi detin kaltërosh. Ne këndonim të gëzuar. Udhëtimi me anije do të mbetet i skalitur për jetë në kujtesën time dhe të shokëve të mi.